Maratona e Tiranës që do të zhvillohet të ditën e diel në datën 9 tetor do të sjellë bllokim për disa orë të akseve në kryeqytet, ku do të kalojnë pjesëmarrësit në këtë aktivitet sportiv. Nga ora 5 e mëngjesit të së dielës deri në orën 14 do të bllokohen akset: rruga e Durrësit, Dritan Hoxha, autostrada Tiranë-Durrës nga mbikalimi i Kamzës deri në mbikalimin e Rinasit. Për të ndihmuar pjesëmarrësit në maraton, por edhe lëvizjen automjeteve në akse të tjera, Bashkia e Kryeqytetit ka angazhuar 130 efektiv të policisë bashkiake. Aksi në të cilin do zhvillohet maratona do të jetë rruga e Durrësit, do të jetë rruga Dritan Hoxha, do të vazhdojmë më tej në rrugën 29 nëntori, do kalojmë në autostradë deri në mbikalimin e Rinasit në Kasharë dhe kthim. Pra, ky është itinerari në të cilin do të zhvillohet maratona e Tiranës. Bashkërendim punës me policinë e shtetit, efektiv të policisë bashkiake do të jenë një shifër prej 130 policës. Toni Beni, shefi kontrollit të territorit në policinë bashkiake, tha se gjatë akseve të bllokuara nuk do të lejohen as këmbësorët, ndërsa do të ndiqen rrugë të tjera alternative nën orientimin e uniformave blu. Rrugët alternative të cilët do të zgjedhin këto mjete do të jenë duke filluar që në bulevardin Zogu i Parë, pra po marrim që në nisjen e maratonës. Bulevardi Zogu i Parë do ketë një drejtim drejt rrugës Fortuzi. Nga rrugë Fortuzi do kalohet në rrugën Minepeza, nga rrugë Minepeza do kalohet në rrugën Don Bosco dhe kështu me radhë Gjergj Legisi, Sheshi Shqiponja, i cili do të jetë i bllokuar vetëm në drejtimin e rrugës dytësore për në autostradë, pra mjetet të cilat do të ndjekin këtë itinerar, do të vazhdojnë në rrugën dytësore deri në mbikalimin e Rinasit. Një stend e vendosur përpara Muzeut Historik Kombëtar vijon me regjistrimet e pjesëmarrësve në maraton, e cila do të kthehet në një aktivitet të përditshëm.